Hello friends, welcome back, and today I want to show you my 10 rituals in a full cold moon in January. Kështu që pa humbur kohë po fillojmë, jemi këtu. Për momentin është sneu dhe sa është sneu ne do t'ju tregojmë edhe ritualet në borë të janarit se do t'i bëni. Kështu që pa humbur kohë po fillojmë me ritualet e hënës së plotë të ftoftë të janarit. Ritual 1. Make you January altar. Okay, for this year, shiko se si e kam bërë, e kam vendus këtu, e kam vendosën angelin e zi, e kam vendus the full moon altar, që është candle, këtë cauldron me këto, shiko e kam vendosën këtu, edhe këtu kështët, e kam vendosën këtë kristalin, prayer, holy song, holy, që thiret, kështu gjaku i shenjtë, uji i shenjtë, fletorja dhe këtu. Këtë vit e kemi këtë pjesën këtu të altarit. Second altar është kjo këtu me këta këtu, shiko sa bukur, edhe ka këtu gjana të tjera këtu të cilat kemi gurët e shenjtë këtu, dhe kështu që altari i shenjtë është këtu me shiko këtu dhe kështu. Kjo është make you January altar, ritual 1. Ritual 2. Make you another altar, për shkak se altarit kryesor, altarit major, another second altar, këtu me këto këtu, shiko zbulojmë këtu, another altar këtu me këtu, dhe shiko me këtu të ndryshme, të cilat i kemi për mbrojtje, protection. Shiko ja ku i kemi këtu për protection, altar, king altar, dhe kështu ja ku i kemi another altar, make dhe bëj të gjithë altaret e juaja tani vendosni këtu. Ritual 2, make another, just altarit kryesor, bëni edhe another altar. Third ritual, apo rituali i tretë është bëjeni bekimin e altarëve të juaj, kështu me holy water që keni, merrni holy water dhe prekni të gjitha këtu kështu, shiko, dhe bëjeni bekimin e altarëve të juaj, dhe kështu i prekur me ujin e shenjtë, shiko, kështu, another këtu kështu, dhe i prekni me ujin dhe këtu bekohen, dhe janë të bekuara. Këtu altaret këtu të gjitha i prekni kështu dhe janë të bekuara tani me ujin e tyre. Kështu bekojeni altaret e juaj. Ritual 4. It's so cold in January days. Është ftofti, ritual i katërt është i ftofti i ditës, cold days, që është shumë i ftoftë, është me minus dhe ne jemi shumë të ftoftë. Duhet të veshni shumë për shkak se është i ftofti, i ftofti i ditës. Ritual 5. Snow falling.
dhe ja ku është rënja e borës, e cila në janar, in January, it's a snow, edhe snow falling, dhe ja duke rënë bora, është edhe ritual 5, është rënja e borës. Ja ku po bjen borë, si snowing. Kemi rënje të borës më shumë në January. Kjo është ritual 5. Dhe rënja e borës kemi, shiko, është koha janari, kështu. Shiko sa shumë po bjen. Shiko. Sa bukur. Sa shumë. Pra shihoni ritualin e 5, rënjen e borës dhe kënaqësinë që jep ajo gjatë rënjes së saj. Se shiko, është fantastike. Shumë e bukur. Wow. Shiko. Pra rituali 5, rënja e borës. Ritual 6, ice, cold, snow everywhere. It's a snow ambient. It's a snow everywhere. Shiko, është gjithçka, është e ftoftë, cold, edhe snow ambient. Ritual 6, ice, snow, day. Shiko. Ritual 7, we make the symbol in a snow. It's a full cold moon in January. Ritual 7. It's a moon. In snow. Cold moon in the snow. Kjo është pra rituali 7, symbol of the ritual in the snow. Ritual 8. You walk in a snow time, in a snow ambient, and shëtitni në për ambientet me borë, dhe ne jemi do me borë me hecë, dhe ambienti tjetër është që të hecim. Shiko, e gjithë ambienti me borë, snow, dhe jemi dalë për shëtisim. Shiko, walk in a snow time, in a ice time. Kështu që jemi duke hecër. Okay, ritual 8, walk in a snow time. Ritual 9, waiting for the full cold moon in a January. Ja dhe ku është edhe ritual 9, pritja e hënës së ftohtë të plot të janarit, kështu që të ftohtë. Dhe kjo është e ftohtë, përçka është shumë ftohtë,
dhe jaku është edhe hëna e plot e janarit, kështu që jaku e kemi welcome food cold moon in a January, kështu që jaku e kemi. Kjo pra është hëna e ftoft e janarit, të cilët po e presim dhe jaku është. Ritual tanë janë lutjet e mbrëmjes në prani të hënës së plot të janarit, të hënës së plot të ngrirë të janarit, e kemi lutjet e mbrëmjes, lutjet në fletore, si dhe e kemi edhe qiriun e ndesur. Fillojmë pra edhe me për të lutur. Shiko se e kemi këta kështu fletorën, se dhe me kemi përshtatur, e kemi qiriun, e kemi veshjen dhe fillojmë. Night prayer, kështu që ritual tanë është lutjet e mbrëmjes. Kështu që kjo është edhe 10 ritualet. Rituali 10 është lutjet e mbrëmjes në prani të hënës së plot të ftoft të janarit. Kjo pra është edhe tëra sa janë 10 ritualet e hënës së ftoft të janarit. Tani kjo është e janarit e vitit 2026. Gjithë ju që pëlqeni videot mia, bëni like, bëni subscribe për të parë të gjitha videot mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.